zotri, ju uroj mirëseardhje në këtë speciale që natyrisht nuk mund të qëndroj indiferente ndaj aktualitetit politik në Shqipëri. Vetëm para disa minutave është konfirmuar nga shefi opozitës Lulzim Basha që me vot unanime e Këshillit Kombëtar i Partisë Demokratike vendos djegjen e mandateve, madje kanë filluar edhe firmosjet nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike. Sjellim në vëmendjen tuaj faktin që edhe partitë të tjera rreshtuar në krah të opozitës kanë rënë dakord për të lënë edhe ato për të djegur mandatet. Flasim për parti parlamentare, po natyrisht në koalicion kemi dhe parti të tjera jo parlamentare që ndoshta janë lënë pak në hije, po që në fakt kanë edhe ato kontributin e tyre përsa i takon protestës së nesërme dhe jo vetëm. Ne kemi në studio tani Rivelino Çunon, është kryetari Partisë për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë, përfaqësues i komunitetit egjiptian. Zoti Çunon, mirëseerdhët. Faleminderit për ftesën. Ju kemi lënë pak në hije, jo për me qëllim, por është vetë aktualiteti politik që imponon të meremi me çështje të tjera. Ne po diskutonim edhe pak më parë së bashku që ndodh me komunitetin egjiptian për të zhvendosur pastaj në aktualitetin politik që na merr kohë. Ky është një problem akoma më i madh. Më thënë, sepse problemi më i madh në këtë vend është varfëria e qytetarëve. Dhe sigurisht u mbron një shtres të marginalizuar, që quhet komuniteti egjiptian tashmë. Dhe natyrisht që vëmendja e tyre është hequr totalisht. Unë sa po vi në disa takime, në disa rrethe, varfëria e tyre është në maksimum. Kur bëhet fjalë që sot po varfërohen dhe njerëz të cilët dje kanë pasur disa të ardhura, llogaritë kjo lloj stresi çfarë mund të bëhet. Natyrisht që është një skamje jashtëzakonshme. Sigurisht që ne kemi ndjekur aktualitetin politik, jemi të rreshtuar në frontin opozitar, pa dyshim, hapat ne që kemi marrë, kemi ndjekur në partitë parlamentare dhe tash. Jemi në një moment që kryetari i opozitës, zoti Basha, pret të thresi dhe të gjithë koalicionin e gjërë për të marrë, dhe natyrisht që ne jemi pro të gjithë vendimarjes së opozitës, për të qëndruar korekt deri në fundë. Po, dhe referuar thirrjes së sot me zotit Basha në sensibilizimin e gjithë qytetarëve pavarësisht bindjeve politike dhe rilindas të zhgënjur, tha, e janë i nesër në protestën e thirrur nga opozita, por që nesër do të jenë edhe ata si qytetarë të thjeshtë. E vëreni këtë fenomen edhe në gjirin e komunitetit egjiptian, pra që nuk ka më rëndësi fare përkatësia politike, por është kafshata e gojës, ajo çfarë po mungon sot në familjet shqiptare, në tryezat e zbrazura, qoftë edhe për një vakt të vetëm. Interesi më i madh i qytetarëve sot, jo vetëm në komunitetin egjiptian, është shpresa. Ka humbur shpresa, ka humbur gjithçka në këtë vend. Dhe natyrisht, sovraniteti i çdo qytetari e këtë tregojnë në datën 16 me një pjesëmarrje të jashtëzakonshme. E Mikoshient, aty ka pasur të majtë të djathtë, të qendrës, të çfarë do lloj qytetari që kanë shprehur, po sigurisht edhe të çdo lloj komuniteti, qasja atyre ka qenë maksimale. Unë e shikoj si një lloj shpresë për një ndryshim totalitar në të gjithë vendin. Çfarë sillni nga terreni përpos varfërisë dhe shpresës së munguar? Thatë që keni zhvilluar sot disa takime. Mund të na bëni me dje? Unë them drejtën që të gjitha ato takime që kanë bënë me komunitetin e jo komunitet kanë shprehur gatishmërinë për të mbështetur protestën pajisore në kuadër të një proteste demokratike pa element ekstrem, sigurisht. Do të jetë një protest, mendoj, pajisore sërisht. Unë jam pro protestave pajisore, nuk mbështes protestat cilët nuk janë demokratike, pa dyshim, pra ndaj jam dhe pjesë e mbështetjes të kësaj proteste, sepse kjo është një protest si asnjë protest tjetër, e cila është sovraniteti drejt për drejt i qytetarit. Dhe natyrisht, unë jam pran tyre për të shprehur dhe unë vullnetin tim në atë përfaqësim që kam. Është kryetari Kuvendit Ruçi që njofton që seansa e ditës së nesërme është anuluar, pra do të kemi një parlament të boshatisur nga deputetët e majorancës. Pse kjo zgjedhje në gjykimin tuaj? Edhe Rama u largua. Të them të drejtën, nuk e kam ndjekur sepse duke qenë angazhuar. Angazhuar dhe natyrisht nuk kam ndjekur. Po njoftimin e policisë që njofton mediat
që duhet dalin me maska nesër në protest, çka do të thotë që qytetarët nënkuptojnë që përsëri do të hidhet gazi? Nuk besoj që është e drejtë, për arsye sepse protestat zakonisht, unë mendoj që protestat do të jetë paqësore. Me një sistem demokratik dhe ne duhet të instalojmë një vend demokratik me procese akoma më të evoluara për t'i dhënë shpresën qytetarëve dhe natyrisht që nuk besoj që është e drejta ai vendim. Po unë mendoj që këtu është para përgatitur diçka dhe qytetarët duhet të marrin masa për këtë përgatitje që kanë bënë policia e shtetit. Unë përjetova. Para përgatitur keni fjalën për ndonjë skenar? Po sigurisht sepse vetë njoftime të tilla të çojnë. Po të çojnë drejt kësaj dhe natyrisht që qytetarët duhet të marrin masa sepse data 16 ka qenë një datë. Çfarë masa duhet marrin qytetarët? Për mbrojtjen e shëndetit të vet. Po sigurisht, për të mbrojtur shëndetin e vet sepse gazi losjellës që ne na shoqëroi në datën 16 ka qenë një përjetim, unë kam përjetuar shumë keq. Vet personalisht sepse ka qenë një elm i jashtëzakonshëm. Kur në jetën time nuk e kam përjetuar atë si audit. Ka qenë një ditë shumë e vështirë për mua. Ironizonin sot edhe në rrjetet sociale, a thua se në Shqipëri ne kemi dyqane ku mund të shkoj dhe qytetari të blej maskën mbrojtëse kundër gazit helmues. Nuk besoj. Ju thoni masa të tjera para prake, shami të lagura e tjerë e tjerë, por janë qytetarët e këtij vendi dhe smeritojnë të helmohen, pse po ushtrojnë të drejtën e tyre për të protestuar. Pra pikërisht, prandaj qytetarët kanë një masivitet në pjesëmarrje, për arsye sepse kanë mbaruar çdo lloj kryefjalë. Kryefjala atyre është ndryshimi total i çdo lloj gjeje këtu. Rikthesa e një shpresë të re, e një vendosje ndryshe nga ajo çfarë kemi parë në këto vite, padyshim kjo do të jetë një sukses për të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë. Në programin e partisë tuaj emri është shumë interesant dhe shumë kuptimplot, Partia për Europianizimin dhe Integrimin e Shqipërisë, cilat janë pikat kryesore me cilat ju përfaqësoni komunitetin egjiptian? Fokusi në komunitetin egjiptian është përmirësimi i kushteve të tyre, arsimimi i tyre, natyrisht, plotësimi i të gjitha standardeve për të institucionalizuar çdo lloj mangësie. Dhe ç'ndodh aktualisht me të gjitha këto? Natyrisht që ne kemi bën përpjekje të jashtëzakonshme për të arsimuar një masë të madhe të këtij kësaj kategorie. Dhe e vështirë. Shumë e vështirë për arsye sepse e kam thënë dhe vazhdoj ta them, institucionet nuk janë institucione në shërbim të qytetarëve, por janë kthyer si institucione private. Dhe natyrisht që të gjitha ato implementimet që ne paraqesim nuk merren parasysh. Dhe këta studentë natyrisht po të shohësh numri ka vajtë edhe duke reduktuar në arsimimin e tyre, jo në ngritje. Jo në rritje. Po marr rastin nga 2005 deri në 2013, ne kemi pasur një rritje të jashtëzakonshme në arsimimin e studentëve. 1300 studentë komunitet egjiptian të mbaruar universitet. Artuam VKM, që tashmë iku momenti i VKM-s, që natyrisht ne duhet të ishim pjesë media disuse për ta, sepse atyre ju hoj që drejta e përjashtimit të tarifës master. E kishin 50%, tashmë i është bën 100%. Asnjë ndryshim me të tjerë? Absolutisht. Jo ndryshim, do me thënë, ata e kishin një letësi 50%, tashmë i janë bën si gjithë të tjerët, do me thënë, ku është integrimi tyre? Tregojnë nëse ky komunitet është dhe një ndër 5 prioritetet për negocimin në Bashkimin Evropian, si plotësimi kushte të domosdoshme për këto dy shtresa të marginalizuara në këtë vend, janë komuniteti rom dhe egjiptian. Sot po e shohim që dhe ato mundësi që i kanë i heqin. Domethënë, ku mund ta shohim ne integrimin? Argumenti apo asgjë, asnjë? Ne faktikisht kemi marrë dhe pjesë në implementimin e draftit për rishikim të VKM-s. I kemi çuar që të gjitha emailet e të gjitha draftet që janë dashur. Është ndjekur pra rruga ligjore, sigurisht, institucionale. Por nuk kanë marrë finalizimin. Dhe shumë student, po thonë, këtë vit do të jenë pa master. Ndërkohë që me ligjin e ri të arsimit të mbarimit të universiteteve, njerëz që janë me bachelor, natyrisht, nuk mund të punësojnë. Ndërkohë që kryeministri thot krejt kundër të kësaj në komunikimet që ka patur kur ka folur për çështjet e arsimit. Ne gjithmonë fokusin e kemi se çfarë na afron ligji. Jo çfarë na afron në terren sigurisht. Përpos deklaratave politike. Kjo është ndryshimi i gjithçkaje. A do të reflektoj majoranca e sot me ju keni qenë në koalicion, më thatë, para vitit
Në 2015 ne kemi qenë pjesë e koalicionit. Pra e njihni pak a shumë nga afër. Sigurisht që ne kemi qenë pjesë e koalicionit të majorancës, kemi qëndruar 2 vjet për krah tyre. Kemi dhe maksimumin ton, arritëm të sensibilizojmë 6028 familje në ky komunitet, ku fokusi tyre që është blerja e votës, arritëm të vendosim 6028 veta, dinjitetin e vet në vend, për të reguar çdo kujt. Çfarë do të thotë, në fokus ishte shitblerja e votës? Po sepse fokusi e qenë, sepse ky komunitet blehet dhe shitet shpejt. Unë nuk mendoj se është kjo, është ky është një fenomen i përgjithshëm. Dhe natyrisht kjo ne na nxiti. Po pjesa më fragjile ndoshta par nga këndvështrimi ekonomik. Po unë e kam thënë dhe popullorshme, natyrisht çdo kujt që e ka stomakun bosh nuk mund të funksionojë truri dhe natyrisht nuk mund të merr parasysh. Natyrisht sepse stomaku kur është bosh nuk funksionon truri dhe nuk mund të bëj gjithçka. Pa diskutim. Dhe kjo është shtresa më e varfër, natyrisht dhe këtu ka mundësi për të operuar çdo kush për t'ia bler atë të paktën mundësi që shpreh vullnetin e tyre në atë kohë. Padyshim. Dhe ne jemi tashmë duke punuar, sensibilizuar të gjithë masën e gjerë. Çfarë ju bëri juve zoti Çuno që të dilni nga koalicioni atëherë të bashkoheshit me Çadrën po, dhe sepse të jeni për krah opozitës? U premtua gjithçka dhe s'u bë asgjë. Kjo është e gjitha jo dhe ne padyshim nuk mund të qëndonim garniture askujt. Nuk kuptoj. Ne duhet të tregojmë vlerat tona, dinjitetin ton, forcën ton për të qenë aty ku meritojmë të jemi. Dhe unë shoh që shpresa po vjen. Keni elektorat potencial që në një tart metafor edhe ju të jeni një parti parlamentare, pse jo? Padyshim që ne po i marrim gjitha masat që të jemi përfaqësimi ton të jetë dinjitoz në parlament. Dhe po punojmë fort me të gjithë grupet e interesit brenda këtij komuniteti që përfaqësimi i tyre mos të mungojë në nivel parlamentar. Pra, edhe një herë se pyetje dhe nën pyetje shmangëm kryesoren, a mendoni që në këto orë të mbetura majoranca do të reflektoj dhe të bëj kthesën e madhe? Unë mendoj që nuk ka rrugë tjetër. Të plotësoj kërkesat. Rruga është plotësimi kërkesave, ndryshimi total i të gjitha hapave që janë marrë deri më sot. Mendoj që çdo gjë do ndryshoj për shkak sepse ka ardhur momenti që vullneti i qytetarëve, sovraniteti i tyre të vendosi. Kjo është e gjitha ajo që ne po shohim dhe ndiejmë në të gjitha ato hapat që po bëjmë. Po, duhet të lexojnë reagimin e sovranit dhe në fakt këtë radhë ka folur shumë qartë dhe ai që nuk do të shoh, nuk arrin të shikoj. Pengesa, vonesa në protestën e 16 shkurtit, parashikohet që nesër të kenë qytetarët për të ardhur në Tiranë për të protestuar në bashkëbisedimet që ju keni patur me to nga afër. A është e vështirë të vinë, se flasim për qytetarë që ndoshta s'kanë edhe mundësi ekonomike për të ardhur? Unë mendoj që ata dhe atë të paktën mundësi që e kanë do të shfrizojnë maksimalisht për të qenë pjesë e mbështetjes të protestës nesër. Frikson gazi helmues, shoqërimet në polici, zoti Çuno? Unë mendoj që me takimet që kam bënë, natyrisht ky komunitet nuk ka frikë më në asnjë gjë. I ka humbë gjithçka, i ka humbë çdo lloj shpresë, e vetmja shpresë është ndryshimi total i kësaj qeverie për të ardhur një shpresë re. Ne këtu jemi vendosur, instaluar aktualisht dhe shohim shpresë nga ndryshimi total i kësaj gjëje që po ndodh. Jeni koordinuar bashkë opozita e bashkuar çfarë do të ndodh nesër? E thash, ne e kemi ndjekur opozitën dhe vazhdojmë ta ndjekim në çdo hap. Dhe patjetër që prezenca juaj do të ndjehet edhe në ditën e nesërme. Zoti Çuno, nëse keni diçka për të thënë, ndonjë apel adresuar komunitetit tuaj, po pse jo të gjithë qytetarëve, se duhet fjalë për Shqipërinë, jemi të gjithë. Natyrisht që kam diçka, qytetarët duhet të protestojnë nesër, të dalin protest, një protest me nivel kombëtar, pa diskutim, dhe të ketë një proces demokratik, jo të dhunshëm. Të jetë një protest ku të tregojnë pak kënaqësinë e tyre në mënyrë demokratike. Këtë mesazh kam. Pa tjetër. Pa diskutim. Me qënë se dhe partia juaj është për europianizimin dhe integrimin e Shqipëris, protesta demokratika asnjëherë nuk pengojnë në proceset të tila, për kundrazi shprejnë vullnetin e popullit
edhe domosdoshmërinë për atë çfarë i mungon për të qenë qytetar të vërtet europian. Zoti Çuno, ju falenderoj shumë për bisedën në studio, se ju shoh të lodhur, keni zhvilluar takim pas takimi, kështu që ne vazhdojmë dhe nuk e kemi pa diskutim, sepse masa e këtij komuniteti është e shtrirë në pothuaj në gjithë territorin e Shqipërisë dhe natyrisht që ne ndiejmë atë lodhjen sepse janë kilometra. Patjetër. Edhe do t'ju duhet edhe të merrni veten për protestën po, e nesërve patjetër. Ju falenderoj zoti Çuno për bisedën në studio. Faleminderit. Uroj të shkojë gjithçka mirë nesër në protestën e. Faleminderit. Urojmë.